Prokurori italian Francesco Mandoj që për 20 vjet kishte qenë një pikëlidhje mes antimafias shqiptare dhe prokurorisë mes antimafias italiane dhe prokurorisë shqiptare, u emërua këshilltari Ramës kursa po kishte ardhur në pushtet dhe në dokumentar thotë se nuk u telefonua apo nuk u dëgjua kurrë. Kjo është pak e çuditshme se të ishte se nuk do donte ta dëgjonte ose ta telefononte ose ta këshilloi me të, nuk kishte pse ta emëronte. Ka diçka që nuk e kuptoj këtu. Mandoj është një nga magistratët e shquar italian që ka patur një rol shumë të rëndësishëm në luftë kundër krimit organizuar dhe kundër mafias. Mandoj është një nga personalitetet që ka kontribuar drejt për zdrejti në punën e prokurorisë për krime të rënda në luftë kundër krimit organizuar si një ndërmjetës, por dhe kur ka qenë zvënës drejtus i antimafias italiane. Fakti që nuk ka nevoj për këshillat e Mandojt, i bie që mos ke nevoj për këshilla për luftë kundër krimit organizuar, se Mandoj vetëm këshilla kundër krimit organizuar, luftë kundër krimit organizuar do jepte, nuk ishte çfarë këshilla tjera të jepte. Për këtë arsye mendoj që nuk ishte bërë asnjë telefonat. Ajo që skuptoj është se pse emëruan atëherë. Pra ka diçka që Mandoj ka qenë këshilltar edhe në prokurori. Ka qenë ndërmjetës edhe në Ministrinë e Drejtësisë, edhe në Ministrinë e Drejtësisë, si më thon, në një projekt financuar nga Europa, nuk është se është këshilltar. Po është drejt për drejt me pagesa nga Shqipëria. Po, nëse, domethënë, ai sigurisht i do të vlente një burr i ditur që e njeh këtë fuqi, hajde ta diskutojmë. Jo, ka thënë në mënyrë të drejtë për drejtë kontribute 15 milionë. Jo, hajde ta diskutojmë, dakord, por kur s'kishte ndërmjet ta diskutonte e kanë fjalën. Po, jo, do të ishte punë pra se thërret se ai mund t'i krijoj bezdiktit me dijet që ka. Mandoj, jo vetëm ka patur dijen, pra ne do të thotë po mandoj të pak, po bëj sikur këshillohet me njerëz ditur dhe si pyet fare. Mandoj të paktën 15 vitet e fundit me ndikimin e tij të drejtë për drejtë ka ndihmuar dhe në hetime të përbashkëta që kanë patur autoritetet shqiptare me italianët, kanë ndihmuar dhe në zgjidhjen e shumë problemeve, qoftë burokratike, qoftë për të shmangur barrierat në hetimet që kanë bërë prokuroria shqiptare, ka qenë një ndihmës shumë e madhe e prokurorisë shqiptare. Ora, nuk e dot në përkamera, mbaroj në punë me gjendje. Lubonja, në fakt jo nuk ishte e vetmja deklaratë, bile më e rëndësishme sipas meje është deklarata e Mandojt, antar të mafias shqiptare apo narkotrafikantët kanë përfaqësuesit e tyre brenda institucioneve dhe kanë mundësi. Jo, se e kam Rama Mandojn, si pyetje, vetë se ka dëgjuar. E them këtë dhe si ish këshilltar i Ramës në Ministrinë e Kulturës vetë, që na ka marrë atje, na mori një 7 burra neve për këshilltar. Problemi i Shqipërisë në përgjithësi, kur zgjedhin këshilltarët këta burrat e shtetit, jo vetëm Rama, por Rama është ndoshta pikë kulminante, është që nuk i marrin ata se mendojnë që në këtë çështje ky është më i zoti se unë edhe mund të më jap mend për të pasur një ide të qartë për të marrë vendime të drejta. Tek ne këshilltarët janë marrë herë për të blerë në intelektual për ta futur atje, për ta shfrytëzuar dhe jo për të dëgjuar këshilla e para. Se këta udhëheqësit tani dinë gjitha vetë për fat të keq. Dhe ky është një nga ata që e ka të theksuar këtë. Pra, Mandoj atje është marë për ta futur dhe për ta përdorë emrin e tia për të thënë, mos harroni që Rama ka marë këshilltar edhe Tony Bleri, po mirë kjo Tony Bleri që ka shumë, ka ardhë i majtë me demek, qarë këshille i ka dhenë kjo, ashtë informu në jerë kjo Tony Bleri për që ndodhë të Shqipëri që t'i japë në i këshillë këti Ramës. Keni dëgjuar ju në herë në një gjë që të ketë parë Rama? Jo, po pse u morë Tony Bleri? U morë që të përdoret. Të përdoret sepse ka influencë, influencë në Britani, influencë tek The Guardian, influencë tek mediat, pra për t'i bërë reklam Ramës. Ashtu si kurse ka bërë dhe Dalema. Apo jo? Domthonë, kjo është përdorimi i njerëzve, kjo është përdorimi i njerëzve si atyre që quen këshilltarë, që normalisht kanë përgjegjësitë e tyre që rrinë si këshilltar kur nuk i dëgjon njeri, për mendimin tim. Dhe kanë përfitimet e tyre, nuk e di çfarë ky Mandoj. Lidhur me atë që thot Mandoj, sigurisht që ai duhet të ketë burime shumë më të sakta, po mos harrojmë se juve nuk janë përmendur dy persona, nuk është përmendur një personazh i rëndësishëm i dokumentarit, që është më i rëndësishëm se Mandoj, që është Grateri.
prokurori që është sot në Skort, është një prokuror më të shquar, më influent, ka qenë në Katania, tash i ka shkuar në Napoli, i cili e thos shqeto, e ka thënë, jo tani, po e ke vazhdimish dhe në YouTube për të kërkosh, Grateri, fletë se si mafja shqiptare është e lidhur me politikën në Shqipëri, se sa e rrezikshme është, se sa problem është dhe do tjetë për Europën dhe se sa do flitet për mafjën shqiptare. Një njëri që është kryeministër, që ka hallin e Shqipërisë siç na del ky zotëria, botja e thot Grateri do shkoj të kërkoj nëpërmjet njerëzve të tij, ndoshta edhe vetë ta takoj dhe t'i thot, "Ore, çfarë dhënash ke ti se un kam që ne ta luftojmë këtë punë?" Apo jo. Por e keqja është që siç e dim, ky me mafian ka bër pakt. Tash për edhe për Agaçin nuk u tha një gjë tjetër në këtë emision, po edhe shoh që nuk thuhet. Nuk është problemi që ai ka qenë avokat i atyre që janë marrë dhe me drogë atje. Problemi është që si çdo emisioni, jo vetëm rasti i shehut, por ka ekzistuar një trafik thot emisioni dhe këtu ka vend të paktën për të hetuar ose të paktën për të qenë i kujdesshëm një kryeministër që e dëgjon këtë fjalë nëse dëgjon për herë të parë. Thuhet që është bërë një lloj trafikimi, po themi, pra ku këta kriminal të dënuar në Itali, po them me 20 vjet, vinë në Shqipëri dhe nëpërmjet mekanizmave që kanë gjetur ky shteti shqiptar, këta kanë bërë 30-40. Ju kujtohet e thotë emision.